me vajzat tona të cilat po prezentohen gjithandej, duke fillu nga Majlinda, pastaj tash e kemi edhe vajzën e cila merë pjesë skiatorën e re më të re, Kiara Kryeziu, e cila do të merë pjesë në Olimpiadë. Pastaj në pjesën e filmit. E vërtet, gjithçka është duke shkuar shumë mirë. I kemi Blertën e cila tash me Ylkën dhe me pjesën. Nga zbardhur fëtyrën zidante. Nga zbardhur në fëtyrën deri në Hollywood. Dhe kështu që besoj dhe uroj që sa ma shumë të ketë gjithë përfshirje të grave në pjesën shoqërore, pra të kontribojnë në pjesën qoftë politike, shoqërore, edhe në profilet të ndryshme. Nuk dua të ikë për pak politikës, okay. Sepse si që nisëm për Prishtinën, dua edhe ta përfundojmë për Prishtinën. Për Parim Rama është kryetar i Prishtinës, që ka presni? Po të them të drejtën, për Parimi ka fitu Prishtinën, pritshmëria është mjafte lartë, sepse edhe qytetarët presin, ajnë me programët e ti të cilat gjatë fushatës është prezentu, ka qenë i program mjafti pasë në fusha të ndryshme, qoftë në pjesën rrugore, qoftë në pjesën e unazave të qytetit, qoftë në pjesën e arsimit, të kulturës, të sportit. Tash, përparim Rama këto dit e vendosë edhe drejtort e ri, pra kabinetin e ti e plotëson, dhe i uroj shumë fatë, nuk ka me pas të letë me udhëheqjen, por besoj që do t'ja delë, sepse ka qenë mjaftë konkret gjatë fushatës me programin e ti, i cilin në gjdo moment e ka zbërthy, pra projektet e mëdha të cilat do të ndodhin në qytetë, dhe i uroj suksese, sepse edhe ne jemi pjesë e këti qytetit, edhe ne e jetojmë në këtë qytet, kështu që gjdo ndërtim ose gjdo investim i cili bëhet për Prishtinën, është takse jona, po gjithashtu të edhe Prishtina është krye qyteti Kosovës, dhe pse mos jetë një metropolë si vendet tjera. Shpresojmë edhe ne që ta kemi Prishtinën. Pasunia ma e madhe është sepse ka shumë të ri, shumë vajza, shumë djem, e të cilin e zbukurojnë edhe qytetin edhe jetën tonë. Ju uroj sukses dhe presë që do të ketë sukses. Gjithashtu edhe ne i dëshirojmë shumë sukses, sepse Prishtina është një qytet shumë i bukur edhe shumë i ndjeshëm, dhe besoj a i e ndjen. Besoj do t'ja dalë me sukses gjithka.